Përshëndetje nderuar miq, u takuam sërish në rrëfimin tonë të fundjavës, ku sërish i ftuar do të jetë një personazh mjaft interesant, nuk do ta zbuloj që në fillim ashtu siç kemi ritualin e përhershëm të emisionit. Do t'ju tregoj vetëm një detaj që tavolinat tona janë të mbushura plot e përplot me medalje, me kupa, me tituj nderi. Ka dhe shumë të tjera për personazhin që un kam këtu, po në pamundësi për t'i vendosur. Do t'ju tregoj në fakt një foto ku i ftuari im ka qenë shumë i vogël, ashtu siç ne bëjmë gjithnjë, ku është ende në shkollën 8 vjeçare. E pra ja, kjo është foto. Të nderuar miq, kemi kënaqësinë që së bashku me ne në studio sot jetë një emër mjaft i madh i sportit shqiptar, është një nga ata emrat të cilin na ka bërë shpesh herë të ndihemi krenar. Të gjithë ata që vërtet e kanë dashur sportin dhe vazhdojnë të duan, është një emër që unë sapo ta përmend të gjithë do të rikthehen nostalgji. Kemi kënaqësinë që me ne sot jetë Ajet Toska. Kënaqësi që je me ne këtu. Faleminderit profesor. Një mjeshtër i vërtet i sportit shqiptar, na ke bërë të gjithë ne të ndihemi krenar për ty, shumë vite me radhë. E ke përfaqësuar drejtësisht Shqipërinë Ajet Toska, por na ke humbur. Ndoshta sportdashësit, të gjithë ata dashamirës tuaj dhe sportit në përgjithësi, kanë dashur t'ju shohin dhe më shpesh, ke munguar. Normalisht ndryshimi i korave dhe pseve dhe i sistemeve, vitin 90-91, automatikisht na ka bërë që edhe ne të jemi më të mbyllur për sa i përket përfaqësimit apo dukjes tonë qoftë nëpër media, po qoftë edhe nëpër programe të ndryshme. Pasi rrjedhoja e jetës sot është shumë e ndryshe nga çka qenë. Them që përfaqësimi jon, jo vetëm i imi, po një pjesë e mirë e brezit tim, kanë bërë përfaqësime shumë dinjitoze në arenën ndërkombëtare. Nëse sot me dhimbje dëgjoj që ky sportist apo ai sportiste u kap me stimulant, në kohën tonë kjo nuk bësh fjalë fare. Pasi ishte një sport i pastër dhe atëherë ka qenë slogani jon. Sport burrëror, sport i pastër, kush është më i miri dhe kush është më i forti. Patjetër. Megjithatë, ne do të flasim, do të ndalemi fort tek sporti, do të bëjmë në fakt një ritual të cilin e përdorim me të gjithë ftuarit, do t'ju rikthejmë pas në vite. Do të ndalemi pikërisht në këto vite të para, ku ju ndoshta një dashuruar me sportin, është në fushkruj, pa çka si ju nuk keni lindur në fushkruj. Por keni ardhur shumë i vogël aty, keni ardhur 6 muajsh? Sigurisht, normalisht unë, mbas historive që kam marrë nga prindit e mi, u kam ikur 6 muaj, kam lindur në sukun 2 në Fier, në Roskoves të Fierit. Baba im duke u specializuar me specialistët rusë në atë kohë për makineri të rënda që bëni shpëllëzimet e qyteteve, u shpërngullëm mbasi u spostuan makineri të rënda duke bërë shpëllëzimet në Lushje, në Durrës, në Kavaj, erdhën në Fushkruj dhe do shpëllëzoni zonë e Veriut, dhe në Fushkruj aty u stabilizuan duke krijuar SMT-ja e madhe e zonës Veriut. Dhe normalisht unë aty erdha 6 muajsh, u rrita në Fushkruj, dhe ashtu siç më treguat edhe këtë foto që po e shoh, u këtu jam rreth vitit 72, 11 vjeç. Në shkollën 8 vjeçare. Në shkollën 8 vjeçare atë Ngjeli Fushkruj. Në mes është mësuesimi i parë i fizikulturës, Çovi Çavushi, kurse djemtë e tjerë janë shokët e mi të ekipit dhe të klasës, ku një pjesë kanë emigruar jashtë Shqipërisë. Normalisht ja 2-3 veta janë në Tiranë që i takoj për ditë, dhe ky ka qenë fillimi i dashurisë për sportin. Ka qenë pikërisht ky mësues fizikulturë që u spikati juve që kishte talent për sport apo dikush tjetër? Ka një lidhje, ndoshta edhe rastësore, që motra e Çovit, mësuesit tim parë fizikulturës, fejohet me një mësues fizikulture në Tiranë, Shpëtim Markola. Duke qenë se unë e kisha komshi në Fushkruj, ishim afër me shtëpiat, me familjet, ai vjen për takuar të fejuarën, motrën e profesorit tim të parë fizikulturës, dhe çudi kur marroi klasën e 8, sa atëherë ka qenë 8 vjeçare, klasa e 9-10 deri në bëshin në shkollën e mesme. I kërkon babait tim që ku do të shkoja unë në shkollën e mesme. Dhe duke qenë se prindit i kisha punëtor dhe nuk kishin njohje dhe përkraje që mundet që unë të krisha një shkollë të privilegjuar, Shpëtimi i kërkon që të shkoja me Shpëtimin, pra kërkoj leje ke prindit, që të vija dhe të konkuroja në Tiranë në mjeshtrim sportive që ishte këtu në ke një sejdetori, ku ka qëndruar deri në vitin 76. Ju do konkuronit pa bërë asnjë stërvitje paraprake, pa marrë asnjë lloj... Jo, stërvitja ime paraprake ishte e volejbollit.
Po. Normalisht isha klasë sportive volejboll. Thjesht, ajo çka bënit në shkollë, me mësuesin e Ajo që fiskulturës. bëja në shkollë fiskulturën, edhe mbasdite që bënim volejbollin. Dhe një ditë bukur nisëm, vjen shpëtimi, më merr dhe vim në Tiranë. Kur vim në Tiranë, ke mjeshtria sportive ku sot është Universiteti i Sporteve, takoj del një nga pedagogët, Fatmir Dibra, ishte rekordmeni i 110, sot është pensionist, të cilin unë e kam shumë mik dhe e përshëndes nëpërmjet ekranit tuaj. I thot që Fatmir thot kam pruar një djalë nga Fushkruja. Unë isha i gjatë, diçun i gjatë i dobët. Ndoshta këtu jam i veshur me tutat, po kur fillova çekiçin do ta shikojmë ndoshta një foto që është foto reale e asaj kohe. Më thot mu me çfarë sporti e marr, i them unë me volejboll. Po këtu nuk ka deg volejbolli. Kishte futbollin, atletikën, ishte gjimnastika, ishte basketbolli. Konkuronit në gjitha disiplinat për të futur në shkollë në atë kohë, apo thjesht në një disciplinë zgjidhni? Atëherë ishte të specializuar. Më thotë, po çfarë ti të bësh përveç volejbollit? I thash, po ti të hedh dhe gjylen. Po mirë, thotë, hajde të provojmë shoku fshatar, thotë, si do ta hedhësh gjylen? Kjo ka qenë shprehje që nuk harroj dhe kam thënë sa herë shoku fshatar. Në mede, po shoku fshatar, hajde të shikojmë. Dhe e marr gjylen e hedh nga vendi. Gjylen 7 kg 260 gram. Eksperiencë tjetër me edhe gjyle? Absolutisht, vetëm që luajtur me gur. Jo, vetëm çka kishin bërë në shkollë. Djali fuqishëm, fëmijë fuqishëm isha sepse kisha shumë qef lojën e cinglit, kush e hedh cinglin më larg, dhe isha i pari i shkollës, që hidhja cinglin shumë larg kur e godisja. Dhe më jep gjylen, bëj hedhjen e parë rreth 8 metra. Edhe më shikon me një kureshtje, i thotë, shpëtim, thotë, që e ka i mirë kjo çuni, thotë, me sa po shofun. Thotë, u mere hidhe dhe jerat e hekurin. Sa kështë marru klasë 8, isha një fëmijë, e hedh herën e dytë, po gjithmonë nga vendi pa teknik, dhe shkojmë mbi 9 metra. Në atë kohë, në shkollë dhe vini me valigje druri, që lyeshin me një boj vaj dhe vjesh një qeles. Dhe më thotë, urime shoku fshatar, me një shtator do vini në shkollë. Të tjerët ndërkohë duhet prisnin për të marrë përgjigjen. Të tjerët merrni përgjigje, unë e mora në moment përgjigjen. Tha, dëgjoj shpëtimo, ky është një djalë shumë i gjatë, ka shumë forcë, me sa po kuptoj ky do të bëhet dikushi sepse e pas ka shumë në pasion. Nga volejbolli, të dalësh dhe të hedhësh gjylen kaq metra, është një diçka jo normale, dhe normalisht me një shtator u paraqita në shkollë. Vetëm se filloi një tjetër etapë për ju? Filloi një etapë vërtet tjetër, ku të ikësh nga një rreth në një fëmijë, në një moshë aq të vogël, të largohesh nga vëllezërit, nga motrat dhe nga prindit. Është e vështirë. Nuk ishte e lehtë. Megjithëse nuk kisha dhe bursën e plot, por duke qenë se ne ishim 4 vëllezër dhe 3 motra në familje dhe 2 prindit, mua komiteti ekzekutiv në atë kohë i Krujës më dha gjysmë burse. Dhe gjysmën mbari mbursonte familja, do të thonë ma jepte familja. Duke parë dhe numrin e madh të motrave dhe vëllezërve dhe prindit punëtor, aty vërtet filloi një epokë e re e jetës time, ku fillova të mendoja se si duhet ndihmoja familjen dhe se si unë duhet të ecja përpara në vazhdimsi. Po që të parakoheni në farë mënyrë. Do të thonë, mora një pjekuri shumë të shpejtë. Dhe vitin e parë dhe vitin e dytë, unë kam bërë edhe gjyle. Jam servitur me trenerin tim të parë, Birush Delalisin, ku ishte një trener i apasionuar, një njeri shumë i rregullt, shumë korrekt, dhe që garat e para unë dola i dyti me trit në edhe gjyle. Filluat me njëherë pra që të evidentohesh. Fillova direkt të ndjej erën e sukseseve dhe të fitoreve, se që ishte kjo epokë e re e një jete ndryshe që erdhe nga Fushkruja. Sepse jo të gjitha kushtet mund të i kishan edhe në Fushkruj, normalisht. Po, patjetër. Dhe këtu ishte një staf i mësuesve të shkollës mesme që ishin të specializuar vetëm për sportin. A ishin të rrept mësuesët tuaj? Shiko, unë sot jam në arsim edhe më bën shumë përshtypje ku kam sportistë që ju jap edukim fizik dhe pjesë më të madhe e neglizhojnë mësimin e edukimit fizik. Për mua është një dobësi shumë e madhe për ata të cilët bëjnë këto veprime të tilla, sepse fiskultura gjithmonë duhet të jetë në ndihmë. Në kohën time dhe në brezat, pse jo dhe në 3 breza mbas meje, mësuesët kanë qenë jo të rrept, jo të egër, por kanë qenë shumë korrekt,
që do thotë na jepni njohuri të tepërta dhe të mjaftueshme, se përse nuk do ta zhvillonim orën e mësimit dhe përveç orës së mësimit, çfarë ndikimi kishte ora e mësimit edukim fizik, sepse në mjeshtri bënim basketbollin, volejbollin, mundjen, handbollin dhe shumë sporte tjera. Dhe na jepni njohuri përse duhet zhvillonim, përse duhet ishim pjesëmarrës dhe çfarë ndihmë na jepnin në sportin që ne do të vazhdonim. Dhe normalisht deri në vitin e dytë unë vazhdova me hedhjen e gjyles. Pastaj trajneri nuk më ndiqte dot sepse kishte ekipin e hedhjes Çekiçit. Ku ekipi i hedhjes që trajnonte profesor Mirushi ishte një ekip me shumë hedhësa të shkëlqyer të mirë. Duke filluar me Nargjillarin, me Bujar Çanon, ja, kjo është foto e parë, është dita e parë kur unë kam prekur Çekiçin me dorë. Ti do thotë, po të shikosh pozicionin tim të krave, të Çekiçit, të këmbëve, pra është një pozicion jo normal i një hedhësi Çekiçit. Këtu, duke dëgjuar trajnerin nga larg, mundoja që të imitoja dhe të arrija në demonstrimin e elementëve të Çekiçit, ashtu siç ma thonte trajneri. Vetëm me të dëgjuar, me çfarë thoshte ai, pa e parë. Por në tjetër kohë trajneri filloi dhe përballë me këtu jam në fushën e Qymyrit, përballë është Pedana, këtu është mbrapa Institutit të Kulturës, e ish fushë e aviacionit. Dikur. Dhe më vuri hedhësat e nivelit siç ishte Nargjillari, Kristo Luka, të cilët kishin kohë që merreshin me hedhjen e Çekiçit dhe shikoja Nardin dhe Kristo dhe imitoja, kthehesha në imitator se si ata hidhin Çekiçin. Pra u ktheva në rolin e një me një zhargon të urtë, në rolin e një majmuni duke imituar një kopjuesi se si duhet ta hidhja Çekiçin. Dhe në fakt këtu fillova ta merja me një pasion, pasi në mencën e Institutit të Kulturës ishin dhe studentët, atëherë kanë qenë shkëndia A, shkëndia B, në nivelet më të larta të sportit shqiptar, ishte dhe mjeshtria sportive. Unë në klasë në mjeshtri sportive kam patur 7 shok dhe 6 shoqe që merreshim atletikën. Të gjithë kampion dhe rekordmen absolut Shqipërisë. Keni pasur fatin e madh. Që nga Andoneta Koçi hedhe Zyles, nga Bulqiza, e ndjera Zhuje, e ndjera Besa Çuçali, që është ndarë nga jeta para kohë nga një smundje e rënd, ka qenë Zhuje Breçani, rekordmeni e shtizës, Gjegji Ruli, Kastriot Malaj, edhe disa sportistë të tjerë, të cilët kanë qenë të gjithë kampion dhe rekordmen absolut të sportit të atletikës, por gjithmonë në gara të ndryshme. Ka qenë Artan Spajiu Ishkret, që është ndarë dhe nga jeta në moshtre në 110 metra pengesa. Ka qenë Artan Shyti, sot prorektori i Universitetit Sporteve Marin Barleti. Ka qenë dhe shumë sportistë tjerë. Qartë. Në momentin që ju morët Çekiçin për herë të parë në dorë, e ndjet, u dashuruat me të, e ndjet që ai do të ishte pikërisht ai që do t'ju hapte rrugën drejt të ardhmes tuaj aq të ndritur. Bët një ndarje, një shkëputje nga Gjylja dhe shkuat tek Çekiçi. Shiko, dy kanë qenë faktorët kryesorë që unë e mora me një dashuri. E para punës, i pari fare që ka ardhur ka qenë një Taqo Duka, trajneri i të madhes Mareta Pronjani. Ai kishte mbaruar në Bashkimin Sovjetik. Rastisht vjen ke terrenet e stërvitjes dhe unë po bëja stërvitin, programin ditor që kisha dhe i thot Mirushit, ore, ç'është ky djalë, ishe nga Koça. Ç'është ky djalë bre, thot. I thot profesor Taqo, thot, ka ardhur nga Fushkruja, thot, 2 vjet ka bërë Gjyle, tash e kanë futur Çekiç. Po ky do bëhet i mirë bre Mirushi, thot, i ka krahët e gjata, se normalisht si thot Arkimedi, të kisha një levë më të gjatë, do ktheja botën globin përmys, unë avengyrën e kam 11 cm më të gjatë se gjarësia e trupit. Dhe faktori dytë, që ishte më rëndësishmi, shikoja që familja më binte të ardhura financiare, që plotësonte bursën. Dhe kur hyja në mens, shikoja ekipet e niveleve të larta që kishin një trajtim ushqimor special. Dhe ne kishim një trajtim minimal. Ngarkesat stërvitore që kishim, e kishim shumë të vështirë ta përbalonin. Pavarësisht se thonë që shiko, kanë pas trajtime, kanë pas privilegje dhe janë përkrahur. Përkraja ka qenë, privilegjet kanë qenë në momenti që ne arrinim rezultatet përfaqësimit nivelit ndërkombëtar. Dhe kur shikoja futbollistët që merrnin një fixhan me qumësht,
2 vezë të skuqura me margarinë në atë kohë, meshin një ëmbëlsirë, rreçel dhe djathë, dhe ne kishim një çaj me klor. Një copë djathë dhe një copë marmalat, thoja, o Zot, si do ta bëj stërvitjen sot? Dhe arrinim msheurazi në konvikt, me një rezistencë, dhe me një tigan të vogël apo me një tenxhere bënim një supë, një makaron apo një vezë për të kompensuar ushqimin që ne na duhesh që harxhonim kilokalorit dhe energjitë që harxhonim gjatë procesit stërvitor. Patjetër. Ishin vite që duhet mësonit, duhet kushtonit shumë vëmendje stërvitjes tuaj dhe asaj çka rrugës ishit futur, por ndërkohë ishit edhe djem të rinj, kishit qef ndoshta të dilnit nëpër Tiranë, të bënit ato prapësirat e moshës, do të themi kështu, djem sportist. Ne që ishim në shkollën profesionale të sportit, shikonim me një nostalgji dhe me një dashamirësi të gjithë ata sportistë të cilët përfaqësojnë në arenën ndërkombëtare. Të gjithë ata sportistë të cilët përfaqësonin sportin, ku ata aderoshin dhe aq më tepër kur vinin me një fitore, ne na linte një ndjenjë kënaqësie dhe një ndjenjë egoje e brendshme ndoshta për t'i arritur ata. Që përse mos bëjmë dhe ne si ata. Është një ego e bukur në fakt. Unë e fillova egon që me këtë ushqim. Qartë. I them trajnerit, profesor, çfarë bëjnë këta që marrin këtë ushqim special? Dhe thot ai duhet kapësh kategorinë e parë. Në hedhjen e çekiçit. Duke menduar dhe prindit e mi, të cilët ishin punëtor, dhe një familje e madhe të pamundësisë, sepse gjithë pothuajse vëllezrit dhe motrat të gjithë i kanë patër sportistë në klubin Kastriotit Kryes, në volejboll, në basketboll që kanë profesuar, në atletik që kanë qenë klubin Partizani, dhe i vura detyrë vetes që të arrijë rezultateve në nivele sa më të larta. Qartë. Në kategorinë e parë futeshe me mosh apo duhet arrijë rezultate? Jo, nuk kishte mosh, duhet kishe normën. Po, duhet kapje rezultatet. Kategori 2 e para dhe pastaj ndoshta më do të flas më vonë se si merreshin titull sportiv. Po, patjetër. Dhe në atë kohë Fatmir Baraktari kishe shkuar dhe vazhdonte studimet në Kinë. Fatmir dhe disa tjerë në Universitetin e Sporteve në Shangaj. Dhe rekordin e trive kishte Fatmir Baraktari. Dhe u detyrova të filloja një stërvitje tepër intensive dhe rigoroze, ku dhe trajneri Miro Xhellisi më shpërgjigjur në çdo kohë, dhe sigurisht arritja gjitha këtyre rezultateve dhe gjitha këtyre trofeve është edhe një merite e shquar e trajnerit tim. Dhe fillova një stërvitje shumë të ashpër. Dhe atëherë bëshin disa aktivitete kombëtare, dhe në kupën atë Demreka në që zhvillohesh në Durrës, arrita që t'i afrojmë rekordit kombëtar të rive. Qartë. Dhe në kupën Kristoj Sak që u zhvillua në Korç, në maj, arrita përmisova rekordit kombëtar të rive. Në çfarë moshe? Ishte mosha diku ke mosha pa bërë 18 vjeç, një diçka e tillë. Pra që në atë kohë? Po, që në atë kohë fillova thyer rekordit të rive. Aty pastaj mora një trajtim nga federata si i ri me perspektivë që quhesh në atë kohë, dhe ma bën trajtimin 80 lek, ose 8 lek. Po. Pra, sot është qesharake, po tashu, po në atë kohë kishin një vlerë. 80 lek që i vjetër. Po, patjetër. Dhe duke parë që lirova njerëzit nga detyrimet financiare që kishin ndaj meje, fillova një stërvitje të jashtëzakonshme. Në këtë periudhë mu mungjit edhe mjeku im personal, që nuk mund ta lë se e kam idhullin tim Luka Eqimi, doktor Luka Eqimi, të cilin sot e kam dhe koleg në Universitetin Marin Baleti, u vu me shpirt dhe me zemër për të më ndihmuar, duke më parë që unë bëja një stërvitje të jashtëzakonshme. Ndoshta sportistët sot mund të çuditen, të bësh 3 seanca stërvitore në ditë, pa llogaritur gjimnastikën e mjesit që fillonim që në orën 5 të mjesit. Një regjim i rrept. Një regjim i jashtëzakonshëm, dhe filloi dieta ushqimore duke u konsumuar vetëm në saj të këshillës mjekut tim Luka Eqimi. Gjë e cila më ka ndihmuar jashtë mase, dhe arrita që përpara se të mbaroj maturën 79-80, u përfshiva në ekipin kombëtar si i ri me perspektivë. Shkuam në një takim njësor që do të bënim në Kosovë, në atë kohë. Në atë kohë Kosova ishte Jugoslavia. Pra për herë të parë në rreth moshës 18-19 vjeçare ju keni bërë 19 vjeç, u për parë në 1979 dola në
Keni dalë jashtë kufive të Shqipërisë? Në Kosovë. E keni marrë pjesë pikërisht në... Aty qëndruam në një garë ku Kosova nuk kishte, sepse ekipi kosovarë në atë kohë profesion dhe Jugoslavin, jo në garat teknike, si që ishin Çekiçi, apo 110, apo 100 me pengesa, apo shtiza, pra ishin më tepër në vrapime dhe në boks. Dhe ne nuk zhvilluam garë, bëm vetëm stërvitje, unë isha bashkë me Fatmir Baraktarin, a i erdhi nga Kina pushimet e verës, dhe basi u kthyem nga Kosova, aty ishte lufta më e madhe, kamerati kombëtar i trive e bëm garën në stadiumin Dinamo, sepse në atë kohë unë garët i kam bërë të gjitha brenda stadiumit Qemal Stafa dhe në stadium Dinamo, po dhe në përrethën Durrës, në Korçë, apo në Vlorë, apo në Gjirokastër, gjithmonë garët i bënin brenda stadium. Asnjëherë jashtë stadiumit. Dhe përmisova përsëri rekordin kombëtar të trive, që e kisha vendosur vetë. Nuk ndaleshit më. Para shumë kohësh. Filluat gjithmonë të thyenin rekordet. U bë një luftë e madhe në Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve, atë kohë Ministria e Arsimit, ka qenë ministre Tefta Cami. U përfshiva në 7 sportistët që do përfaqësonin në kampionatin ballkanik në Selanik të trive. Aty ishte Gjegji Ruli, ishte Klodeta Gjini e kërcimit të lartë, ishte Adnan Hizma e kërcimit me shkop, ishte Antoneta Koqe e Gjyles, ishte edhe 2 sportistë tjerë që nuk po i kujtoj tash. Dhe u nisëm me 3 makina të parku delegacioneve. Dhe atë kohë sigurisht njerëzit na përcillin, sepse ishte gjë e madhe, do shkonim në Greqi, ishte një vend që eveniment. Dhe të ceremoninë e hapjes diet isha trup madhi dhe mbajta flamurin e ceremonisë. Ju takonte ju ta mbanit flamurin. Dhe unë kisha garën dritën e 3 të aktivitetit. Ditën e parë, ditën e dytë, të gjithë kolegët e mi të shtuan në sport, në arritjen e rezultateve të tyre më të mira dhe objektivat që kishim marrë. Normalisht trajneri tim nuk ma dhanë me vete, sepse profesor Mirushi ishte nga Shijaku, ishte një nga të persekutuarit, nuk ishte biografinë e mirë, dhe unë ishta vetëm. Do thoya që unë duhet bëja një autostërvitje, autogar, duke komanduar vetë-vetën, që në një moshë të tillë, ishte pothuajse e pamundur. Ishte tepër e vështirë, dhe unë nuk kisha aq përgatitje profesionale që ta drejtoja veten. Ky është grupi, normalisht përpara se të shkoja në Greqi. Këtu jeni në Tiranë pra? Këtu jemi në Tiranë, ke Pedana ku bëja stërvitje, është në krahun e majt, është Mirush Delallisi, profesor Mirushi, në krahun tim të djathtin është Antoneta Koçi, rekordmene e Gjyles, në krahun e majt është Zhuje Breçani. Në shtiz pra? Po, pastaj është e ndjera që është ndarë nga jeta Besa Çuçali, që është ndarë nga smunderon, dhe personi tjetër është mjeku im Luka Iqimi, doktor Luka. Mjeku juaj që nuk ju nda po, kjo është një fotografi përpara nisjes. Se të nisjes se shkonim në Greqi. Okej, ne do të vijojmë sërish, do të shkëputemi këtu vetëm për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer sërish nderuar miq në këtë pjesë të dytë, jemi me të madhin Ajet Toska, jemi pikërisht në ato vite shumë impenjative për ju, ku ju punonit me një zell shumë të madh, stërviteshit shumë, por që ndërkohë kishit filluar të kornit edhe frytet e asaj pune, nëse mund të themi kështu. Jemi pikërisht në momentin që ju përfaqësoni Shqipërinë në Greqi, ndoshta ndjeni vetëm pa trajnerin tuaj, i cili në një farë mënyrë është një lloj suporti. Megjithatë, ju mbetet ju përgjegjësia që ta përfaqësoni si Shqipërinë. Kolegët tuaj gjatë 2 ditëve të para nuk morën rezultate. Sfida mbeti tek ju. Normalisht, siç e thashë, një moshë shumë e re, një adoleshent të merre një përgjegjësi kaq të madhe, dhe ishte një përgjegjësi që kishte të bënte shumë edhe në përtarthmen e jetës time. Normalisht. Dhe ditën e garës kam bërë një nxemje shumë të kujdesshme, gjithmonë me rezerva, por duke parë dhe në hedhjet e nxemjes, hedhjet e provës, kundërshtarët e mi që 2 ishin shumë të rrezikshëm, me rezultate shumë të mira, Tanevi dhe Apostolovi 2 hesat bullgar, me idenë time, me bisedat që bëja me mjekun dhe me trajner, të bëja luftë psikologjike. Dhe në hedhjen e tretë, arrita 60 metra, 11 centimetra, duke përmirësuar rekordin ballkanik, dhe të 2 hesave bullgar, i psova një tronditje dhe një goditje të fortë psikologjike. U shpallët pra kampion ballkanik? Dhe mbas mbaroi edhe 6,
shpallja e kampionit Ballkanit ishte një jo eveniment, po ishte një tronditje në moral dhe në përfaqësim për sa i përket ndjenjes përfaqësimit kombit në atë kohë. Sepse që të merje flamurin dhe të angrije në stadium dhe gëzotohesh imi shqiptar, pra ishte, e kisha një emocion të jashtëzakonshëm pasi... Ne i përshkruani dot emocionet që ndjen në atë moment? Nuk përshkruan dot. Nuk përshkruan dot sepse... Një sportist ka që fuqishëm, gjykova që të arrit këto rezultate, nuk besoj se i ka përballuar dot. Medalja parë mbas Ballkaniadës e mori ndjeri Belul Atipi në 110 metra pengesën lojët ballkanike që zhvilluan në Tiranë. Dhe gjatë gjithë saj periudhe, kishte atlet, si që ishin 66-ën, Justin Bebeziki i shkret, në kërcimit tërhapsh, Mareta Prënjari në kërcimit s'larti, por nuk ishin arritur rezultatet niveleve të këtij niveli të lartë të moshës që unë isha. Dhe hypja në pod dhe marrja e medaljes së artë. Dhe ngritja e flamurit. Kjo është një foto sapo kam ardhur nga Selaniku, me medaljen dhe kupën e artë, Fatmir Baraktari në kraun e djathtë. Është pikërisht kjo në mos gaboj? Kjo është kupa e artë, edhe bashkë e shoqëruar dhe me medaljen e artë, këto të dyja, medalja dhe kjo kupë. Me këtë është kthyer Ajet Toska, pikërisht kur mori titullin... Kjo është trofej i parë ndërkombëtar. Kur mori titullin... Kur përfaqësoi dinjësisht Shqipërinë pra në Ballkan, edhe thyet rezultatin ballkanik. Dhe normalisht ky rekord u mbajt rreth 11 vjet. Pa e thyer askush. Pa e thyer askush në Ballkan. Ishte i juaj. Vitin e 12 u thye në Serës të Greqisë. Ky rekord e thyu një hedhës grek. Mbas këtij rezultati dhe mbas kësaj trofeje ndërkombëtare në një vlerësim që mu bën atë kohë nga të gjitha instancat e sportit, por edhe të arsimit, edhe të qeverisë asaj kohe, më dha një trajtim special mbas një reklamimi që bëri mjeku im, që më duhesh një peshë. Kjo është fotografia e marrjes medaljes artë në Selanik. Trajneri i cili më neti afër ishte edhe trajneri i Dinamos, që është në krah të dyhesave të bullgar. Kjo është një eveniment që në këto momente po ekzekutohesh himni kombëtar, po ngrehesh flamuri. Këtu emocionet e mia nuk e di, i kam arritur. Nuk i përshkruaj dot emocionet. I kam arritur dhe në aktivitetet e tjera, po për moshën që kisha, për momentin që do po bëja përfaqësimin dhe që përfaqësova dinjësisht, nuk ishte kënaqësi dhe një eveniment se dështuan shokët e ekipit, se sa ishte që në fundit, nga gjithë kjo ekip, 7 atlet që përfaqësuam, të paktën u ngrit flamuri nga njëka këta sportistë. Qëlloj që unë i kushtova një kujdes shumë të veçantë, pasi ishte dhe gjykimi që ore ky trajneri im me këtë biografi që ka, a do të jetë gjendje të përfaqësoj të më shoqëroj në të gjitha aktivitetet ndërkombëtare. Kështu që duhet ta mësonit veten me idenë që do jeni vetëm. Do jem vetëm. Po kupton? Ishte një pjesë të garave unë i kam bërë me doktor Luka Eqimi, edhe një pjesë më pastaj me një mbështetje të ministrit brendshëm të asaj kohe, zotit e Kuranisaj ose shokut e Kuranisaj në atë kohë, duke i parashtuar problematikat që unë kisha dhe objektivat që kisha, më bërit mundu që trajnerin më shoqëronte. E mbani mend kur u kthyehet në Shqipëri se çfarë ndodhi? Mbaj mend që një nga shoferët e makinës ku unë isha, e mori medaljen dhe e vari në pasqyrë makinës dhe përpara në kroksot vuri kupën. Dhe çuditërisht kur erdhëm në kufi, një pritje e jashtëzakonshme nga vetë doganierët dhe ushtarët dhe oficerët që ishin në kufi, dhe nuk na bën asnjë kontroll dhe me një dashamirësi urgjent, sa më shpejt në Tiranë, por kujdes rrugës sepse po ju pret ministri i arsimit Tefta Cami. Ju priste pra me njëherë? Dhe po, u bën një pritje madhështore. Shikon, në atë kohë, unë moshën 22 vjeç, afër 23 mora titullin në mjeshtër sporti. Moshë shumë të re. Mosha shumë e re në atë kohë që të meshe një titull sportiv kaq shpejt. Por në atë kohë ishte një rregull që duhet ta përsërisje disa herë normën e titullit që ti doje të merrje,
Dhe duke pa që unë thyva rekordin ballkanik, do të thënë direkt sa erdha në Shqipëri, më akorduan me dy Bushati, kryetari i BFSSH-s së asaj kohe, më dhanë mjeshtri i merituar i sportit. Dhe rezultatet vazhduan. Ndërkohë vazhdoni të mbanit po atë regjim aq të rrept, aq shumë kërkuesish ndaj vetes tuaj, apo arritët një farë qetësie sepse e kuptuat që kapot ato çka ju kërkonit. E ritët stekën, ishit aty, askush nuk ju thyente dot rekordet. Jo, egoja u shtua shumë më tepër. Shumë më tepër. Ku basi erdha në Universitetin e Sporteve. Po, sepse vitet kalonin, ju mbaruat shkollën e mesme dhe duhet pranoheshit tashmë në Universitetin e Sporteve. Në Universitetin e Sporteve, po Vojokushi, në Tiranë, po bëja një luftë shumë të madhe pastaj me rezultatin e Fatmir Bayraktarit që ishte në Kinë. Në atë kohë na u ndërprend sepse na hodhën një ide që ne 7 sportistët që do shkonim në Kinë, por u prishën marrëdhëniet me Kinën dhe atëherë doli një slogan: të mposhtim shkollën kineze. Në vitin 1983 shkoj në Korçë në Kupën Kristo Isak. Kishta bërë një përgatitje të jashtëzakonshme dhe bëhet gara në aneks jashtë stadiumit, pasi nuk e bën ditën e tretë, po që mos prishesh fusha se kishte Skënderbeu i Korçës një ndeshje, dhe ishte ndeshje vendimtare e futbollit, e bëm jashtë në aneks. Po dhe aneksi ishte i shkëlqyer. Dhe aty në 6 hedhje realizoj hedhjen në 71 metra 02 cm. U çuditën gjithë sepse rekordin e madh e Fatmir Bayraktari 67 metra e 76 cm. Mi po ishte një ikon që nuk mund të ulesh kaq kollaj. Duke sigurisht i pathyeshëm. Ishte i pamposhtë, duhet ishte i pathyeshëm Fatmiri, bin një topograf nga komiteti ekzekutiv. Dhe vendos aparatin dhe nga pedana, ku ra Çekiçi ishte 2 cm pedenca. Dhe në bazë rregullores nuk ma homologojnë rekordin. Dhe i themu, po mirë, hiqeni 1 metër, hiqeni 2 metra, përsërish rekord. Nuk lejohet. Dhe në bazë 10 ditësh ne kishim kampionatin kombëtar në Qemal Stafa. Dhe në Qemal Stafa kam bërë një garë shumë të bukur, ku është edhe kjo foto, sapo e nxorët, mbas gare, e mora Çekiçin me një buzëqeshje, urova Fatmir Bayraktarin, urime dhe suksese në kampionatin botror që u zhvillua në Helsinki, 83. Gjatë garës u bë një luftë shumë e ashpër. Por u çudita dhe nuk u kënaqa pasi ma dhanë rezultati im përfundimtar 67-76, barazim rekordi. Fatmir erdhi 69 metra 40 cm. Norma ishte 69. Dhe Fatmiri përfaqësoi kampionatin botror bashkë me Syria Dalipin e Fierit në maraton. Mua më çuan në kampionatin ballkanik ku mora medalje bronzi, por megjithatë prap isha i dëshpëruar sepse patët një lloj keqardhje. Pas një lloj, do të thotë, isha shumë i dëshpëruar dhe Fatmiri realizon një rezultat jo të mirë në Helsinki 54 metra. Bie shumë pra. Dhe kur vjen në Shqipëri, ne kishim kupën e Federatës Shqiptare. Dhe futemi në garë në stadiumin Dinamo, ku është kjo hedhje, dhe realizoj 74-12. Dhe Fatmir Bayraktari më jep dorën dhe thot, a jetë urime. Do realizosh një rezultat, do kapësh një rezultat edhe në Çekiçit, që do të jetoj ndër vite dhe do jetë shumë vështirë. 74 metra, është e të dali një njeri që të përmirësoj ato që ti do arrish. Dhe Fatmiri u tërhoq nga sporti Çekiçit. Megjithëse u tërhoq, përsëri unë kisha objektivat e mia. Ju nuk ishit me asnjë konkurrent tashmë. Nuk kisha konkurrent. Konkuronit me veten tuaj. Konkuroja me veten time dhe me hesat ndërkombëtare që unë do të ballafaqohesha në arenën ndërkombëtare. Dhe kulmi i këtij aktiviteti ishte në vitin 1986. Kampionati Evropian bëhesh në Stuttgart, Gjermanisë. Mu më grumullojnë në Durrës, kavalishensën e Ministrisë Brendshme bashkë me trajnerin, ku bëjmë një stërvitje të jashtëzakonshme, bashkë edhe mjekun me vete. Nuk ndaheshin asnjëherë. Nuk ndaheshim asnjëherë si treshe. Dhe 10 ditë përpara më thret kryetari i BFSSH-s. Edi Bushati thot, Mirush thot, ti nuk do shkosh me Ajetin në kampionat evropian, sepse mendimi i specialistëve është që përfaqësimi nuk është dinjitos. I them unë profesor, po mirë, ditën që do bëhet gara në Stuttgart, të bëjmë ne gara në Shqipëri,
Dhe ai që ka dhënë këtë propozim, që ne nuk arrim rezultatet, ne të bëjmë detyrën dhe punën tonë, dhe ai të përgjigjet për atë rezultat që ne do arrim këtu dhe profesimi, si do të ishte profesimi jonë në Stuttgart. Dhe ditën që u zhvillu gara në Stuttgart, në orën 12 të drekës, ka zhvilluar garë. Kur ju do të ishit atje, pra nëse do të ishit shkuar. Ka bërë garë në Tiranë, 6 hedhje, 6 rekorde kombëtare. Dhe është rekordi që ngeli 75 metra, 92 cm. Dhe ky rezultat, kur erdhën në ATSH në atë kohë, në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, vinë nga Stuttgart, unë hyja i 4 në Europë. Fatkeqësi e madhe. Dhe i shkuam me dy pushatit, shoku me di, si do bëhet? Kush është ai që dha këtë mendim? Mirë, po në atë kohë do të qelloj dhe një fatkeqësi tjetër. Kampionati ballkanik ishte në Ljubljanë të Jugoslavisë. Situata politike ndërmjet qeverisë shqiptare dhe qeverisë jugoslave në atë kohë ishin acaruar tej mase. Antari i byros politike Manush Miftiu mbulonte artin dhe sportin. Dhe nuk e kishte miratuar aktivitetin që zhvillohesh në Ljubljanë. Pra ju nuk shkonit? Pra ne nuk shkonim, më thret sekretari i Federatës Besik Meqe, bashkë me Plora Tahiri, më thot, në Ballkaniat nuk do shkojmë. Pse, i thot trajneri, nuk është miratu nga qeveria. Pastaj i them trajneri, do shkojmë takojmë ministrin e brendshëm e Kur'anisajnë. I shkojmë në ministri, kërkoj takim, më pret. Patjetër që u priste, ishte një emër i madh. Më tha, hëmë lal qa halike. I them, shoku ministër, nuk na kanë miratuar Ballkaniatën, në Stuttgart nuk më çuan kampionat evropian, sepse unë më urdhët të ministrit brendshëm më vun dispozicion kavalishenca ministrisë brendshme, ku edhe ushimin e haja ke klubi ministrisë brendshme, që vinte ushimi çdo ditë nga drejtoria e pritjes, vinte ushimi freskët. Tha, po mirë më lalë, tha, do shkosh ti, tha, qa do ne bësh në Jugoslavi? I them, shoku ministër, do bëj përfasim digitas. E di qa do lala, tha, ma leshat kodosh Jugoslav, tha, 20 metra mrapa. Në fakt, për momentin u shtanga, sepse unë isha rreth 3 metra para Jugoslavit në atë kohë, hesit Jugoslav. Dhe shikoj trenerin. Të luaje me 20 metra ishte çmenduri. Po, shikoj trenerin edhe i them, shoku ministër, do ta lë 20 metra, po të mjepni trenerin me vete. Dhe ishte rruga e parë që treneri im u bashkangjith. Dhe shkova vetëm me trenerin. Vazhduam trenimin në Durrës, mbas 3 javësh i them të ndjerit drejtorit të shtëpisë të klubit ministrisë brendshme përparimi yllit të ndjerit, se kam pas shumë mik. Shumë mirë njohje. I them shoku drejtor, të lutem bje Zukun që të marr bazë materiale sepse nuk do shkojnë aktivitete. Po prit more jetë, më tha mos u nxito. Jo, do vinë në Tiranë, thashë ta vazhdoj së vite. Dhe mbjen Zukun e klubit, marr bazë materiale dhe them Tiranë. Ke si du strukturës me trajnerin, me mbathje, lunim sha edhe tavull. Thamle, ku do kujtojt ministri mrenshëm për këtë punë, ai ka probleme tjera. Skalojt dita e 5 dhe na vjen një Fiat Polak, sa kishin ardhur Fiatet në parkun e delegacioneve. Më kërkon, thot, ore, i thot, urës të ke si du strukturës, ore, Ajet Toska ku është? I thot aty mrapa, ke thot me trajnerin, futet ai, dhe ai kishte marrë 2 pasaportat tona, me vizat e Jugoslave dhe me biletat e avionit. Shpejt, tha, me urdhët ministrit të brendshëm, tha, do shkoni në Jugoslavi, tha, po nuk e di për çfarë do shkoni. I them, profesor, do të marrim flamurin, se ishte rregull në atë kohë, flamurin kombëtar, himnin kombëtar, kasetën, dhe morim uniformat e kombëtares. Ndërkohë që kishit dhe një premtim me një pensum të rëndë. Kisha premtimi që ja dhash në mënyrë të pavetdijshme, sepse thash, kur do merret ministri mrenshëm të shkojmë ne në Ballkaniat. Fati madh që drejtori i qendrës kombëtare ishte yllitare, e përshëndes. I shkoj në shtëpi i them, zot, shoku drejtori i them, kështu do ikë, po tham ven. Vjen mjep materiale dhe nisem. Shkojmë në Titograd, sot Podgorica, avionit në Beograd. Në Beograd na pret ambasadori i ndjeri kujtimi senaj. Shqiptari asaj kohe. Shqiptari që ka është ndarë nga jeta. Mjep sekretari e 2, thot kemi porosi nga ministri brendshëm. Sekretari 2 do vi, do ju shoqëroj juve. Po, patjetër. Avionit dhe shkojmë në Ljubljan. Në Ljubljan shkojmë ditën e premte, të shtunë diel ishin garat. Unë e kisha ditën e diel. Dal ditë e shtunë bëj një nxemje aty rreth ishte një konvikt i shkollës industriale
aty ku fletëm ne, e kishim stadiumin afër, dhe ditë e diel në orën 9 fillon të gara. Shumë kosovar me të lidhur në ball, në kokë shirita kuqezi. Normalisht policia jugoslave në atë kohë i keq trajtoi jashmase, ku shumë pak hynë në stadium dhe i detyruan të hiqin këto shirita kuqezi, filloi nxemja. Kishit emocione? Kisha, sepse gjithmonë më dilte premtimi që kisha dhënë. Duhet ta mbani. Në hedhjen e nxemjes, në hedhjen e parë bëra rreth 70 metra, pra isha u kënaqja dhe u ngrofa shpirtërisht, se thash gjendjen teknike kam të shkëlqyer, shofi Jugoslavin, sepse hedhjet e para ne i bënim me tuta për të orientuar, shofi Jugoslavin 43 metra, as 45. Direkt u ktheva. U qetësua disi. Jo, u ktheva dhe i thash profesor, mos po bën luftë psikologjike ky, po hedh 43, s'ka mundësi. Unë isha ke 75, ai ishte ke 72, 73. Kjo thoshte ishte mundësia e përplasjes shumë e fortë në garë. Tha, jeto nuk e di, tha, ti vazhdo kështu si qenë, tha mu. Bëj hedhjen e dytë, unë i heq tutat, bluzet e sipër me jo për truajtur nxemën, i fusin 72. Zhvishet Jugoslavia shof që kofshën e majt e kishte të fashuar. Aty u qetësova dhe më dolën. U ngroha dhe më dolën një palë djesht të ngrota. Edhe i them, i shkoj ke profesor, ke trane, them profesor, që e ka i dëmtuar. Do ta lëm 20 metra mbrapa. Bën edhe në dytë Jugoslavi, diku ke 51 metrash. Pastaj e vendosa, i thash profesor, do filloj që edhe në parë flak. Kur i thoja flak, do thoja me maksimale në mundshme. Futem në hedhjen e parë dhe 74-94. Jugoslavi po dhe dy bullgarët që i kisha me trit, Tanevi dhe Apostolovi, që i rafa me trit, ata ishin përsëri kundërshtarët e mi, por ishte një ndryshim që ata vazhdonin këta të dy. Tanevi është ai mes, Apostolovi është ai tjetri. Këtu normalisht jemi në Stamboll në kampionatin ballkanik. Këtu kam bërë një luftë psikologjike, rafa Tanevin dhe mora medaljen argjendi dhe është kjo medalje, të cilë ka një histori shumë të bukur. Do ta themi patjetër. Këtë e kam marrë në Stamboll në këtë aktivitet. Këtë medalje. Dhe u qetësua disi sepse pat kundërshtarin tuaj të plagosur në një farë mënyre. Dhe në përfundim të garës, dy bullgarët dolën në vend parë, vend dytë, unë dola në vend të tretë, mora medalje bronzi. Dhe Jugoslavin e lash në përfundim të garës 22 metra, 24 cm. Jo 20, por 22. 22. E te i kaluat premtimin tuaj. Dhe kthehemi në Beograd, një pritje madhështore e ambasadorit. Do të them ca detaje sepse sot nuk kanë vlerë për mua personalisht sepse janë jetuar. Po ndoshta për të rit sot dhe për ata që duan ta dinë një histori të vërtet, ka shumë vlerë. Absolutisht. Më thot ambasadori shoku Ajeto të shty bileta për nesër. Do vinë partit motra në ambasadë dhe do shtohet një koktej. Dhe ishte herë e parë që bëhesh një evenimet dhe thotë ç'është ky koktej, ç'është kjo pritje. Dhe normalisht u futëm në ambasadë, fillon duke ardhur prezantimet, medalja e varur në krye të sallës ku bëhesh ky aktivitet. Bëjnë prezantimet, ky është sportisti, na përfaqësoi këtë, bëri këtë gjithë me trajnerin. Po vjen sekretari i dytë dhe thot, Ajeto thot, do të takoni thesaristin e ambasadës. Trak ngele, thash, ore, i them profesorit, o profesor, ç'është ky thesarist? Ai s'ka ditë gjë për vete. Tha, ku dëgjoj më Ajeto? Edhe pyes një nga ato, i them, fal, kush është thesaristi i ambasadës? Ai i njohshi atje, tha, ke ajo tavolinë. Shkoj të takojën, hajde sportista se na derove, dhe na një ka dytë ke ambasada në Beograd. Thotë, me urdhët ministrit Meshëm, thotë, keni nga një shpërblim. Edhe hap një derë blinduar me një rrotë madhe, edhe nxjerr regjistrin. Emri babës, vendlindja, daltindja, gjendja pozicionit tjera. Dhe thotë, keni nga 3.000 dinar shpërblim. Po 3.000 dinar, kishte vlerë në atë kohë, 3.000 unë, 3.000 trajneri. Dole marrëj koktej, i them, shoku ambasadori, i them, nesër me na dhoni makinë,
sepse kemi njerëz të blejmë një dhuratë një kështu. Patjetër, më thotë, në bazitë niset avioni tha për në Podgoricë. Podgoricë sot, atë ishte Titograd. Edhe na jep një zuk të ambasadës, zuk nysa, dalim bëjmë pazare. Kur vim në Titograd, kisha arë makina e ministrit brendshëm. Ne zbritëm nga avioni dhe por ishim... Ju kishte dërguar makinën e tij? Po, por ishim në aeroport. Këtu Gazeta Rinia, Gazeta Bashkimi, Zëri Populli, do dhënë Televizioni Shqiptar, kishte dhënë emisione, pra i kishin dhënë. Ajet Toska, po, sepse Jugoslavi, nuk ma thonë të emrin e plot Ajet, por e thotë Ajet Toska Albanski. Hedhin e Çekiçit, që i thotë Kladivo, rreth hesin ton sërb, duke e lënë 22 metra mrapa. Dhe këtu kështë bërbuj, normalisht. Por ishim në aeroport edhe, mi them, traneto, përsa, se ne priqim fjatin polak që na qoj. O përsa i themu, diljer jashtë, i themu, shifore, se ngellem këtu, kemi 2 orë. Po. O ajeto, ku dalun, dhe ti e di, tha, kështë friki, shketi se ishte i persekutum, doli këtë, dhe që i bëjnë e spiollika, si mund të shumë, po. Ruaj, survejoj. Mirë, thash, përso po dalun, dhe dal shoferin ambasador e ministrit, që është në Amerikë sot, Gjërgastritin, Fotin, Beracin. Foti i themun, hajde mëra e tha se pat presa, hajde më se pat pret shefi nesë mjesë. Unë me tranej makinë, kishim blerë, roba plot me thënë drejtën, në atë ko, fukaralliku madhë, i thë, pritët marim bagajët, leni mërë tha se do të vinë mërapa. Në makinë, vim Tiranë, të nesme ndargen vinë bagajët, të nesme mjesme në orën 8, tha unë nesët pret shoku ministrë tha bashkë me tranejën. Shkojmë kemi si a bërë, mi mjesëm, ku jem më lalë, tha se na kene ru, dojmë qafë. E mbajt e premtimin. Tha, pimi i qaj, dhe futemi ke klubi, kemi se mërgjëm, ulemi morëm nga i qaj. Edhe po i tërgoj historinë, se si ndodhi, si shkoj gara, atje. Tha, mër lalë, tha, ma thuj, më qa halë i ka, kene halë, tha mu. I themo, shoko ministri, themo, po, ta shi kom i shpi dhëmë o guzhin, sikur ta kem një dhëmë. Qa flet, mër lalë, tha, me kënajsi më të madhe. Dhe thëret komandantin e komandaturës, bashkë me zvëndsministin shokun atëre Jusen Shahun i shkretesh ndarë nga jeta, a i bulon të klubin Dinamo, dhe m'japi një hyrje të përkryer, që e kam edhe sot. Një gjo më lalë, thot, këshu i do qunat partijat në anerosh, dhe sa e gjithë dalësh, në bish medalje. Dhe normalisht, a ditë, traneri tim i filloj dhe rrjedhoja ndryshimit tjetës. Ju reguluan në i farë biografia. Pasi erdha pastaj nga Loret Mezetare, që ishe profesim shumë ditos, edhe ajo ishte një kryevepër. Se profesime kam shumë, me të thënë drejtën. Pa fundja. Shumë. Kam në zhvehat të Vjenës, kam në Itali, kam në Algjerin, 84 në Algjer, qytetin Algjer. Gjithë një këtheshit me medalje dhe me kupa? Jashtë mase, në gjitha, por ishte një gjë që atëherë na i merrte komiteti partisë dhe ne i çote ke ekspozita Shqipëria sot. Vendoseshin në ekspozitë. Vendoseshin ke ekspozita Shqipëria sot. Ja, kjo këtu për shembull është, kam një histori me të madhin Besim Zekthi, po të shikoni jam me flamurin, bas 2 sirianeve, në latakjet Siris, është ceremonia e hapjes Loreve Mezetare 87-ës. Ceremonia e hapjes u zhvillua në një diapazon kohor 6 orë. Mirë po, më thërasin komitet partisë dhe më thonë do vishen me kostum popullor. Dhe këtë merja gjupletën e jugut, apo të merja veshen e malsorit shqiptar. E veriut. Dhe u gjykua që të merja veshen fizikut tuaj shkonte më shumë shqiptar që është malsori. Dhe normalisht nuk po gjeja kostum. S'kishte me për masat tuaja. Nuk kishte për masat e mija. Dhe në një ka dhe pozicione tja, po të ishorë nuk kam krati qikt hapura, sepse ajo gjaketa më priste ke sjetullat dhe e kisha shumë të vështirë temperaturë dhe mu bën gjak mu skuqen këto. Dhe shkoj, takoj Besim Zekthin dhe i marrë kostumin Besim Zekthit. Pra, ju keni dalë me kostumin që kërcente Besim Zekthi? Me kostumin realisht original Besim Zekthit. A i ka qënë trup shumë i dobo, si sa ju? Ndoshta gjatësin e kishtit? Gjatësia, masa ishte, sepse edhe i që të realizonte vallet nuk i kishte të ngushta, por i kishte normale, paksa të lirshme që të ashtu. Dhe po të shofësh, pantallonat e poshme ke kofshët, unë i kam shumë të ngushta, mbezori kam vesht ato, ishin shajak. Dhe në një temperaturë 36 gradë, bëshat parakalim me atë veshje, ishte një të marë.
E tmerrshme. Ishte një tmerr. Megjithatë sportistë të kalitur aq shumë duronin. Por nga që isha mësuar në mbajtjen dhe në parakalimet tilla, sepse mas ardhjes nga rekordi ballkanik, parakalimet e një majt dhe festat e ushtisë, flamurin e mbante rekordmeni i diskut e ka pasur Isa Tarja. Në 1980 njëshin Isa i ma dorëzoi mua me prezervbal komitet ekzekutiv të Tiranës. Dhe që atëherë u takonte ju? Dhe që atëherë dhe deri sa ndryshoi sistemi, flamurin e parakalimit një majt dhe të 28 nëntorit e mbante Ajet Toska. E mbaja unë duke u shoqëruar nga dy sportistët më të mira që ishin të asaj kohe. Kjo foto... Tani, një foto këtu me diktatorin, ku keni shkuar 3 sportistë, si duket jeni përzgjedhur 3 sportistët më të mirë për të shkuar. Shiko, këtu është Spartakjata e 5 kombëtare në tetor 84-s, 1984-s. Siç e thash, në atë kohë, edhe ato dy sportistët, Pavlina Evro dhe Emanuela Kola, qitësja e Partizanit, Pavlina Evro ka qenë e madhe e vrapimeve të mesme dhe të gjata në atletikën shqiptare. Ne të tre kemi patur dekorime të ardhur nga Kuvendi Popullor i asaj kohe, jo për komunist, jo për ideologji partije, nuk ka lidhje sporti me ideologji. Po për arritje të rezultateve të niveleve të larta. Janë pikërisht këto. Po pikërisht janë këto, të cilat po të lexosh një motivacion, ndoshta atëherë mund ta marrin që ky ka qenë komunist. Për arritje shumë të mira dhe me nivel cilësor sportiv në veprimtaritë ndërkombëtare të atletikës në lojrat e 10-ta mesdhetare. Kjo është e lojë mesdhetare për shembull. Pavarësisht se ka firmën e Ramizalis dhe kontributi juaj ka qenë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, nuk ka lidhje se firma e kujt është në fakt. Kjo është për kontributin tuaj. Kështu që të treja këto, të trenë sportistët, në atë kohë, edhe kjo është nga institucioni medalja Naim Frashëri. Naim Frashëri asaj kohe. Për punë të palodhur dhe për arritjen e rezultateve të larta sportive në veprimtarinë kombëtare dhe ndërkombëtare. Pra, jam te mase i lumtur pasi të gjitha këto vlerësime nuk i kam marrë përveç se për arritje të rezultateve të niveleve të larta sportive. Dhe këtu na caktuan Pavlina Evron, Emanuel Kolën dhe unë që të jepnim 3 shesudhësit të asaj kohe. Është një gjë që vërtet kjo qeveri dhe këta profesus të byros politike të asaj kohe kanë qenë në sistem diktatorial. Por, çdo gjë ka vlerësimet e saja, ka vlerësimet e tij çdo individ, por kontributin që ka dhënë në shoqëri. Në qoftë se ne të tre jemi caktuar dhe këtu i kemi vënë shallin, tre mund të themi antarëve të byros politike dhe diktatorëve të asaj kohe, të asaj qeverie, të Spartakjatës 5, por në fundin ne kemi përfaqësuar elitën e sportit shqiptar në përfaqësimet në arenat ndërkombëtare. Në këto moment, Emanuela Kola doli kampion e Europës në qitje pistolet. Pavlina Evra mori medalje ari në Nicë dhe Francës dhe në Oslo të Norvegjisë. Unë këtu u ktheva me medalje argjendi dhe me medalje në ballkaniadat e tjera, të cilat ne ishim përfaqësuar me nivelit ishit përfaqësues dinjitos të këtij kombi. Megjithatë ju kishit për detyrë vetëm për të lidhur shallet aty. Vetëm për të lidhur shallin, sepse bëm një mësim tregues një 2 javë me oficerët e gardës se si do të lidhim shallin. Duhet mësoni se si do i lidhej shalli. Po si do të lidhim shallin udhëheqësit të partisë. Si ishit ndar pikërisht? Ju ishit tek Enver Hoxha? Unë isha ke Enveri, Pavlina Evro isha ke Ramizalia dhe Emanuela Kola ke Adil Çaçani, ish kryeministri asaj kohe. 3 funksionarët më të lartë të asaj kohe. Dhe normalisht ai që është me aparat fotografik Majtas, mos gaboj, Majtas po, është Sulu Gradeci. Dhe në kujdesin e tij ne mësuam se si të lidhim shallin ke oficerët e gardës. Duke bërë prova tek oficerët e gardës. Po, udhëzimi i fundit ishte, nuk do t'i flisni udhëheqësit partisë shokut Enver. Arsyeja pse nuk do t'i flisnim, ne nuk e morëm vesh, por di që kam pësuar një tronditje psikike të momentit në lidhjen e shallit, një dridhje duarsh, sepse një çik shalli shtremet, pastaj është armiku i klasës se nuk e di se si mund ta vini. E bëri jenkas, e bëri me qëllim. E bëri po, nuk diskutohesh në punë. Dhe ky ka qenë momenti sa ka marruar marshi sportiv. Na kanë marrë fluturimthi nga këtu në një BC dhe na kanë çuar matani i stacionit trenit të treve. Të treve dhe nuk e morëm vesh përse u larguam duke i kërkuar që ore jemi pjesëtar të ceremonisë hapjes.
sepse këtu bën një ceremoni madhështore me ato librat e mëdhej, modelit kinez, ku dilin në gjithë stadiumin kombëtar që Mustafa sloganet e aktivitetit dhe sloganet e asaj politike që ishe në atë kohë. Po, patjetër. Tek foto që pam pak më parë, ju thatë që ne morëm urdhër mos i flisim asnjë fjalë Verogjës. Ju nuk i folët, ai ju foli diçka, ju pyeti, ju tha diçka? Shiko, normalisht neve aty megjithëse i uruam verbalisht të treve për organizimin që bënte qeveria në këtë aktivitet madhështor. Ne nuk morëm asnjë lloj përgjigje përveç se Ramiz Alisë dhe Adi Çaçanit që uruan suksese sportistë të dashur, kurse Enver Hoxha nuk foli fare. Ky titull mu dha mbasi Federata Botërore e Atletikës në 1986, mbasi arrita rezultatin 75-92, në bazë të pikëve olimpike, unë u përfshiva në 10 hellësat më të mirë të botës në vitin 1986. Një foto e vitit 88 në stadiumin e Seres të Greqisë, ku unë kam marrë 4 medalje në Seres të Greqisë, po këtu është Bullgari, 2 bullgarët që kanë filluar që me trit, dhe derisa nuk u ndat kur nga garimi me bullgarët. Dhe këta megjithëse mbaruan Universitetin e Sporteve në Moskë, përsëri në periudha të caktuara stërviteshin në Moskë. Trajneri më aq që kishte mundësitë profesionale të dhënies të tij, por unë përfitova shumë pastaj edhe me kthimin e Fatmir Baraktarit nga Kina. Sepse Fatmiri vetëm mua më pranoi në një pedan ku të bëja hedhjet, gjë për cilën kam fituar shumë. Ishte një lloj idhulli juaj Fatmiri? Idhull ishte, dhe në këtë foto kam thënë gjithmonë, kjo është e moshës 22 vjeçare kur gjatë një seance servitore në ekip kombëtar. Dhe kam thënë, gjithmonë thë Ajet, bëu si Fatmiri, bëu si Fatmiri, bëu si Fatmiri. Kjo ka qenë gjithmonë. Ka qenë steka ku ju doni të arrinit, pra. Ka qenë e ngulitur në tru, e skalitur në zemër që duhet të arrish rezultate në niveleve si Fatmiri. Po të arrija nivelet që kisha arritur Fatmiri, detyrimisht që do të arrija nivelet ndërkombëtare. Në qoftë se hyja në palestër, ishte e bukur, dhe Fatmiri kishte 220 ulljen e plot, ose ne i thonim sharpërkulje. Doktori më thonë gjithmonë, Ajet, duhet patjetër të përmirësosh të indeks. U shkoja deri 195 dhe 200, 195 e ngrija shumë lehtë, 200 nuk e ngrija. Ishte një barierë psikologjike. Dhe një ditë bukur, doktori e fut 205. Më thot, Ajet futu 195 në zemje, do ta bësh 3 herë 2. Do të këtë me teknik të përgatitjes fizike. Dhe unë futem 1, 2, 3. Duke e ditur që është 195. 95. Trak, tha, stop. E ke 205. Jo, i thashun. Dhe kur numërojmë rrotat e shtangës, ju bëri një rank. 205. Dhe normalisht fillova brenda vitit 230 dhe në vitin pasar shkova 260 kg. U gjetë Chelsea pra, në një farë mënyre. Chelsea barierë psikologjike. Ishte pikërisht doktori që ja u gjeti. Dhe me arritjen e atij rezultati, fillon duke ecur përpara rezultatet dhe nuk u ndalën deri në vitin 95. Okej, ne do të bëjmë një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, jemi me të madhin Ajet Toska. Ajet jemi pikërisht në vitet e lavdishme, ku ju nuk po ndaleshit më. Në fakt regjia na ka nxjerr një pjesë videoje pikërisht nga përfaqësimi jon Latakja. Ju jeni veshur pikërisht me atë çka thatë më përpara me kostumin e Besim Zektit, i cili për fat keq u rrite i ngushtë, por që duhet ta mbanit dhe aty të tregoni sikur nuk keni asnjë lloj problemi. Në fakt duket sikur ndjeheni mirë brenda atij shajaku të trash aty, ku djersët besoj s'kishin fund. Megjithatë, në një detaj. Shiko, kjo ishte një aktivitet i parë zyrtare që bësh nga një ekip i madh. Pasi shalli që ju vendos atyre treshes të sistemit kaluar nuk i lejonte këto aktivitete, pasi kemi plot rastet të cilët janë ndëshkuar. Në 72-shën, për shembull, ndëshkua voleybolli djemve me trener Vangjel Koja, të cilët dorën kaqet e Europës dhe nuk do të jepshin dorën rusit apo kinezit apo social imperializme. E gjitha gjë ndodhi dhe me ekipin e Dinamos femrave, që u ndëshkuan, u dënuan, u gjobitën nga Federata Botërore, sepse nuk i dhanë dorën në ekipit kundërshtar. Edhe këtu,
Ne nuk ishim shumë të qetë. Qetësia jonë shpirtërore këtu ishte sepse nga 55 sportistë, të cilët morën pjesë në këtë aktivitet, përveç rrugës së mundimshme, se ne kemi histori sa të bukura aq të dhimbshme, nuk na çuan me avion, sepse ishim shumë dhe ishte kosto e lartë. Dhe blin një autobus përdorur Benz në Gjermani dhe na i sjellin dhe kemi udhëtuar 8 ditë e 7 net për të shkuar në Latake. Lodhje shumë e madhe. Një lodhje të mashme, të skajshme. Që thotë që do ndikon në fakt edhe rezultatet tuaja. Do ndikonte, por megjithatë ne ishim të gjithë sportistët në atë autobus, ishim sportistë me një përvojë dhe një eksperiencë që përfaqësonim në çdo aktivitet ndërkombëtar. Që duhet kaloni sfidat. Duhet shkoni të lodhur atje. Ne vetë kishim dhe kryetarin e BFSS-s Medi Bushatin, i cili edhe ai u manit, ku me sa di unë po bën dhe një libër për këtë përfaqësim të këtyre sporteve që ne përfaqësuam. I kalon bresa me sa duhet. I kaluam me sukses, me basketbol, me volejbol, me qitje, me atletik, me peshqit, të gjithë u kthyem me medalje ndërkombëtare. Një përfaqësim të dinjitoz. Që do thotë që dhe gjithë sportistët, sepse ne gjithmonë ishim një hap përpara doganës dhe një hap përpara sigurimit shtetit asaj kohe. Ndërkohë keni bërë një prapësi të vogël, kur dinit jashtë Shqipërisë. Prapësirat ishin që $2 dita ishte, dhe ne këtu në Latake për shumë morëm nga $120 në jetën 30 ditë. Me $120 kërkesat e shqiptarit një fukaralliku madh, ku kërkonin një bluze apo një orë, me $120 që do meshim. Atëre detyroheshim, dilshim ke fshatarët, në fshatra blishim në ato naplonat, 2.800 lek, 3.000 lek vjetra. Gjelat që i thoshin. Gjelat që i thoshin, po. Normalisht, me thënë drejtën, ne punonim qik për të marrë dhe flori apo dolar me vete. Sepse atëherët për ndjekurve, ose këta që këshin njështë të ratisu, ju vinin dolar dhe i shisin me 70 lek vjetra dolarin. Dhe përgjithësi, ne që shkum Latake kishim marrë, pasi ishim edhe elita e sportit. Kontroloheshim? Që komershim, kur ishim kontroloheshim, dhe ato futeshin në pastat e rrojës, ka qenë pasta rroje, që me jo shkum pasta, edhe në kolinozët edhe që lanim dhëmët. Për shumë kësha zhidhu me çekiqin, kësha për 3 filot e gjysë ka ato traktorat, gjysë për në mbushur me peshë, ndihmoja dhe shokët e tjerë, që i fusim dhe filetonim. Dhe kur shkojmë do ga thonin, po kjo hekri, kjo çekiqi që ka marrë për servitje gjatë rrugës. Edhe hidhja dhe nuk i shkon dhe askush nuk kupton të gjë. Aty ishin futur valuta. O kupton? Qëndrojmë pak tek viti 95. Çfarë ka ndodhur? Ka qenë një vit i cili ka mbetur në memorien tuaj. Shiko, unë një nga aktivitetet që kam me një mbres të jashtëzakonshme kam edhe vitin 1984 në Athinë. Në vitin 1984, nuk e di, regjia duhet ketë ndoshta fotot e ati viteve 84, kur voljo e periodës sulmuan ambasadën tonë në Athinë, me armë zjarri. Politika ndërmjet dy qeveri, dy shteteve, sepse ne ishim lufta dhe jemi, nuk e di, jemi apo s'jemi të shqisë, s'pa i marim vesh, me Greqin. Dhe ne shkuam 4 atlet, 2 meshkuj dhe 2 femra, 4 gjithsej, me një makinë. Dhe ambasador në atë kohë ka qenë Ksenofon Nushi në Greqi, dhe që nuk u fi në shëgjoron në asfalia apo policia greke, dhe shkojnë në ambasadë dhe në përshkruajnë situatën që ishte në Athinë. Se që pëndofte? Në muret rrethuse dhe në fasadat e ambasadës dukeshin gjurmat e plumave që kishë sulmuar volej e pirotët. Dhe aty na japin situatën reale dhe ne dilim shumë pak në rrugët e Athinës. Dhe na shoqëronin policia civile greke, sepse hymë sigurisht me një përgjegjësi ndër qeveritare që do përfaqësonin. Nëse ndodhte diçka, pastaj bëj pak për incidente. Isha unë Pavlina Evro, Anila Mekshi, edhe Gjegji Rulli që përfaqësuam. Dhe na ra një peshë shumë e madhe e përfaqësimit. Por bukuria ishte që unë mora medalje, Pavlina Evra mori medalje, dhe në stadiumin e ekzekutua himni kombëtar dhe u ngrit flamuri shqiptare. Dhe ata të cilët sulmuan ambasadën dhe që flisnin kundër Shqipërisë, u ngritën këmbë dhe ekzekutuan himni kombëtar, sepse është një rregull ndërkombëtar që himni e do apo se do.
duhet ta respektosh. Nëse themi kombëtarja e Shqipërisë u fishkëllye në stadionin e Beogradit himni i Shqipërisë, ne nuk e bëm atë të Jugosllavisë të Serbisë në Tiranë, apo në Elbasan ku u zhvillua ndeshja, por federata mori ndëshkimin e merituar nga UEFA. Që do thotë, sporti nuk ka lidhje me politikën. Sporti është bashkimi i popujve, është bashkimi i vlerave pozitive të njerëzimit në tërësi. Por çon mesazhe dashurie dhe vetëm dashurie, nuk ka lidhje fare me mlefe, me inate. 10 sportistët më të mirë mos gaboj? Shiko, unë kam dalë nga viti 1980 deri në vitin 1990, 10 vjetrash kes 10 sportistët më të mirë. Kjo është diku nga viti, në mos gaboj, viti 84 ose 85, ku atë emision e drejtoi Mirush Kabashi, i madhi Mirush Kabashi. Besoj do ketë pasur patjetër ndonjë vejtë ose ndonjë poezi aty. Në këto programe ka pasur një gjë shumë të mirë, që vlerësimi ishte më tepër moral, nuk diskutohesh, jo material. Kjo është një foto, ku është Medi Boshati, janë drejtues të qytetit Tiranës, ku mu dha mundësia në sajt rezultateve dhe emri që vendosa në sajt rezultateve sportive, është konferenca e rrethit Tiranës. Dhe mu dha mundësia të maja fjalën e hapjes konferencës së rinisë Tiranës. Të rinisë Tiranës. Ishte një konferencë zgjati rreth një 3 ditë në Tiranë. Ishte përfaqësuesi i rinisë pra. Isha përfaqësuesi i rinisë sportive të qytetit Tiranës, ku mu dha fjalën që në fillim dhe nuk ishte gjë e lehtë të flisje përpara atyre njerëzve të cilët për më tepër një sportist të flisë, sepse ju sportistët flisni me medalje, në fakt, flisni me kupa. Është e vërtet. Por doli mirë, shkoi mirë besoj. Doli jashtëzakonisht mirë. Fukaralliku në atë kohë na bëri që kostumin ta marrim në qendrën kombëtare të grumbullimit, sepse kur dinim kishim kostumet e ekipit kombëtar. Ne kishim kostume gri, këmisha të bardha dhe kollare të kuqe. Atletika. Kurse futbollin më duket se ka patur një kostum siç e ka sot kuqezi, zezë dhe të kuqe. Një diçka e tillë. Po kostumet tona i kishim përgjithsisht sportet e rënda që themi ne peshkngritja, edhe noti ka patur kostume të tilla, të cilat profesionin, sepse fukaralliku ishte i pranishëm. Ne rrinim pak a shumë me veshje sportive, gjë cilën unë kam. Gjatë gjithë kohës me tuta. E kam edhe sot. Edhe pavarësisht jam edhe ke Petronini Lorasi dhe ke Universiteti Marin Baleti, që jap sportin tim të atletikës, profesionin tim, edhe mazideve rrim me tuta dhe atë po dhe sot kur vesha kostumin, i qik me siklet. Edhe u çuditëm, edhe kur pa njerëzit, a jeto që ka për vaki. I thash jam në televizion nderuar sot dhe kam një emision fantastik. Edhe ne falenderojmë shumë fakt që na ke respektuar. Megjithatë, ndalemi pak tek trofet dhe medaljet. Kurse kjo e 95-s, ishe romujat që filluan në Leprak edhe në Bathore. Unë në atë kohë isha komandanti i ndërhyrjes shpejtë forcave speciale të qarku Tiranës. Aty mora një goditje me protestuesit e këto dhe do bësh një garë në Kupën e Europës në Velenje Slovenisë. Sot u dëmtova, në spital, nga spitali bëra garën kontrollit, dola i pari, po kisha që në 92-shin, që u pësova një aksident në Fier, ne dhe ja 20 ditë gjende kome dhe jashtë mase u rëndova nga në psikologjike, por u riktheva në jetën sportive dhe kapa normën olimpiadës. Dhe nuk më quan, sepse ishe mbyllur ana e dokumentacionit. Dhe më vjen trajneri, më thot profesor, po më heqin nga puna, se nuk kam kampion. I thash jam unë kampion. Mos u tallë se ke 3 vjet që ke lënë sportin. Dhe shkova bëra garë dole kampion. Për të mbajtur trajnerin. Për të mbajtur trajnerin. Po çuditërisht më kërkuan edhe pasaportën që të përfaqësoja në Kupën e Europës, në Velenje. Dhe shkova në Velenje, i dëmtuar. Pa çka se i dëmtuar? I dëmtuar, jam shtrirë në aeroport dhe më kanë çuar urgjent spital. Dhe nga spitali kam shkuar në stadium një orë përpara, kam bërë një 2 injeksione për të marrë veten nga dhimbjet, krizat që kisha. Kam bërë vetëm një hedhje teke. Dhe me atë hedhje? Me atë hedhje dola vend 3 dhe mora medalje bronzi dhe i thash përfundimisht stop. I dëmtuar totalisht. Megjithatë prapë nuk është dorë nga medaljet. Sepse u bëra 25 vjet. Por të gjitha këto medalje
që janë shumë pak në fakt, në krahasim me ato që ju keni marrë, keni në shtëpi, duhet kishit marrë ndoshta një makinë me vete. Një thes të madh. Se kur mollën nga puna si i paaft, po sigurisht ishte i paaft. Gjëra si komunist, se nuk e kuptova ç'kishte komunizmi, i kam thënë Aldo Bunxhit, i kam shkuar me një thes me medalje trofe ndërkombëtare. Unë jam i paaft në sport, i diplomuar, i kualifikuar me master shkencor dhe me gjitha kualifikimet, e megjithatë rezultati ishte 0. Megjithatë, vazhdoni të jeni i paaft. Kjo medalje është një kuriozitet që do t'ja them teleshikuesit të nderuar, ka shkruar mbrapa emrin Ajet Toska. Po. Kjo është medalja e argjend dhe lorët në kampionatin ballkanik në të cilin ju rahët bullgarët, mos gaboj. Ju ndeshët me bullgarët, pra, po. Dhe kjo medalje, kur shkoj në operacion në Bathoren, thot një shef, thot, kam pa një hekur me emrin tat, e ka filani, thot, e ka vu lopës në qafë. Unë ngella dhe u bëra kureshtar. I thash, qa hekri është? Thash, një rot, tha kështu. Thash, po miri ke mere masil. Ju punonit ndërkohë në forcat speciale? Unë isha komandant në forcave dyrye shpejt të qarku Tiranës. Dhe shkom dhe masjell, kur masjell, ngella, thash, ore, medalja juaj? Kjo ka qenë ke ekspozita, më la pazioni sportit, çdo këtu. Dhe i them ati, po mi më i themun, ty të falimnejt për këte, i themu se kam një kujtim. Me këte hekër, i thash. A t'japi shefi ty, thash i 5.000 lekëshe. Ta marrë këtë që është e imja. Hanë i drek, i thash, unë jam Ajet Toska, jo ku i ke. Po më shef, tha e di, tha pranej ta pruna. Dhe mora medaljen, e cila ishe varë qopë, lopës në qafë, që lopat një si lop, rekord me. E kujti ishe kjo lopë. Në fakt e kishe lopë ratës të mirë, i jep të shumë qumësht, si duke donde të krasonte me rezultatin e kësaj medalje. Sigurisht. Sepse për ta kuptuar thelbin e gjës, shumica e medaljeve trofeve tuaja shkonin në ekspozit. Jo vetëm mjetë, po pjesën më të madhe sportize që merrnin aktivitetet ndërkombëtare. Dhe me sa duket me atë vrulllin e madh për shkatrimin e vlerave, medalja juaj përfundoi... Merdi keq sepse 91 kur ekspozita u dogj, u thye dhe u vodh, unë isha në Itali, përgatitesha për të profesuar kampionatin botror në Japoni, dhe kur u ktheva në Shqipëri, vetëm këto që i kam të paktën, i kam gjetur me shokë dhe me miq, duke pyetur se ku. Mu para 3 javësh, mos gaboj, para 3 javësh më erdhën dhe medaljet që unë kam marrë në 2 olimpiadë, në 3 olimpiada dhe në kampionatet kombëtare. Sepse nuk i dija se ku ishin medaljet. Sigurisht, kjo është kupa e Spartikatës 5, kampion absolut me një rezultat madhështor. Kjo është edhe në vitin 99, ke sportistët më të mirë shekullit, që organizua Pallatin e Sportit nga indjeri Mirjana Kani. Ku në atletik, Pavlina Evra doli për vajzat sportistja e shekullit, unë dola për meshkujt. Ajo të nderi sportit shqiptar më zhdon nga presidenti asaj kohe. Unë kam një sër medaljesh këtu në fakt, të cilat duhet i fokusoj. Po, pa tjetër. Do t'i marrë të gjitha këtu. Më zhdon nga presidenti asaj kohe, Zoti Recep Mejdani. Sigurisht është dhënë për rezultatet e larta të niveleve ndërkombëtare. Kjo nuk mu dha vetëm mu si sportist, por ju dha të gjithë sportistëve që kanë bërë përfaqësim në të gjitha aktivitetet ndër vite kur ata kanë kontribuar. Po, patjetër. Në sportin e respektiv ku kemi qenë. Falë kontributit tuaj shumë të çmuar dhe shumë të vyer, është një nga rastet e rralla që njerëz nga shkollave në Shqipëri i vjet emri juaj për sa kohë që jeni gjallë. Është rast shumë i rrallë, në fakt. Shiko, nuk është i rrallë, sepse... Jo, shumë shkollave janë vënë emrat kur personat janë gjallë. Po, unë jam minjohës të gjithë bashkëfqatarëve të mi, komunës Sukstrumit, bashkisë Roskovecit, të gjithë drejtuesve të kësaj bashkie, stafit të mësuesve dhe drejtuesve të shkollës, sepse ishin këta të cilët që duke gjykuar dhe duke vendosur që kontributi që kisha dhënë unë, duhet të përjetësohej i gjallë në një nga mini institucionet që ka ky fshat dhe kjo zonë. Dhe normalisht ka ato institucione që merren me edukimin e brezit, kjo është shkolla 9-vjeçare, ku shkolla 9-vjeçare Ajet Toska. 9-vjeçare ishte pa emër, normalisht tu diskutuam 5 emra për të vënë emrin kësaj shkolle. 4 emra ishin emrat e herojëve të Vigut që nuk kam qef që ti nxjerr si emra se kush ishin, ose herojët e heshtur, dhe
Normalisht mora një përgjigje shumë pozitive që u kënaqa dhe u entuziazmova shumë kur më thanë që Ajet kur u propozua emri juaj, ra një heshtje në Këshillin e Komunës dhe gjithë pa përjashtim forcë politike, ishte një votim unanim për t'i vënë emrin e kësaj shkolle. Për sa i përket vlerësimit që më kanë bërë, nuk është se është vlerësim jo real. Unë e përgëzoj dhe jam shumë dashamirë dhe janë shumë minjos të gjithë atyre të cilët më kanë bërë vlerësimet kësaj natyre, por nuk jam unë i vetmi dhe i pari që jam i gjallë dhe ka emrin kjo shkollë, ku del një deftes. Shkolla nëntëvjeçare Ajet Toska. Është një nderim. Sepse kemi edhe ta përshëndes mjeshtin Ciko. Patjetër, edhe profesor Zhani. E ka ndodhur e njëjta gjë pra. E kam shumë për qejf dhe admiroj si artist ku dhe ne kemi fatin e madh ta kemi në mesin tonë. Edhe shkolla e mesme mos gaboj në Patos të Fierit. Po. Ka emrin shkolla mesme Zhani Ciko. Pra dy raste shumë specifike. Më vjen mirë që arti dhe sporti kemi thënë që kanë një lidhje. Dhe më vjen mirë që ballë për ballë ose karshi është Ajet Toska dhe Zhani Ciko. Dy figura, një arti dhe një sportit. Dhe kam dëshirë që të dy të bashkëpunojmë dhe të bashkërendojmë çdo veprim që do të zhvillojmë dhe organizojmë aktivitete ndryshme artistike o sportive këtë dyja shkolla. Shumë e bukur. Nuk e di, zoti Ciko e ka bërë inaugurimin apo jo, unë do ta bëj inaugurimin, e vendosës si emri, dhe do të planifikoj një program artistik o sportiv. Dhe do t'i them një diçka, por tjera do t'ja lë surprizë Zani Cikos, do t'a ftoj dhe do t'i propozoj t'jetë prezantuesi i programit të ceremonisë inaugurimit të emrit të shkollës ku mu ma ka vendosur komunitet. Zgjedhje shumë e bukur kjo. Pastaj pjesët e tjera, mjeshti Ciko do t'ja lë surprizë. Patjetër. Se kush do jetë nga aktorët, artistët dhe sportistët. Patjetër. Sepse do të ftoj sportistët nga të gjitha brezat. Asuçi që ne ishim para një muaji, mos gaboj, një muaj e gjys në presidencë ku u thirrën gjithë sportistët ndër vite që organizoi presidenti. Mjeshti i madh Nartase, këshilltari i presidentit të Republikës. Po ky është takimi ku ne u shmallëm me njëri tjetrin dhe bëm një ambient shumë të gëzueshme ku ishin sportistë elitar të gjitha brezave, sigurisht atyre që ishin gjallë. Dhe një përshëndetje dhe një urim që na dha presidenti i Republikës, them që ishte një nga ana ime është një mirënjohje dhe një respekt për sa i përket vlerësimit që na bëri dhe që do ta bëj presidenti i Republikës për kontributet që kemi dhënë. Sepse janë shumë të rrallë vlerësimet e njerëzve në fushat e ndryshme ku ata kontribojnë. Një tjetër foto nga presidenti tek kryeministri. Me kryeministrin sportistë të dy, por në fushat ndryshme. Të dy sportistë të dy të një klubi. Por njëri me sport të rënd, tjetri me basketbol. Jo, të dy me sport elitare. Po, patjetër, sport elitare, patjetër. Por sporti juaj diçka më i rënd. Ky është një takim ku nga forcat policore u ktheva në drejtimin e sportit dhe ka qenë pikërisht kryeministri i Soçëm, ish ministri i turizmit, rinisë, kulturës dhe sporteve, që më tha komandant, largohu nga policia dhe hajde urgjent merru me sportin se ka nevojë sporti. Ide shumë e mirë. Dhe normalisht bëra dorëzimet dhe kryeministri i Soçëm, ministri asaj kohe më emëroi sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Atletikës, ku bëra një drejtim për rreth 5 vjetësh, një drejtim shumë dinjitoz dhe këtu mora vlerësimet nga kryeministri i Soçëm për punën që po bëja për trajnimin e të papunëve, mësuesve të papunë, ku kjo qeveri përfshiu 3 herë në javë edukimin fizik, dhe normalisht kishe mangësi të kuadrove, pasi fizikultura ishte reduktuar në maksimumin e mundshëm, dhe duke parë fenomenet negative dhe përfshirja e rinisë në drogë, në bigjoz, në fenomenet cilat e shtremuan komplet jetën e rinisë, unë e kam mbështetur këtë program të qeverisë, sigurisht që ka dhënë shumë anë pozitive, të rinjt janë kthyer gjithmonë sportit, aktualisht, në qoftë se pjesëmarrja e sportit ishte 4% në popullsi
Dhe ishim rajoni i fundit në Europë, me futjen e fiskulturës 3 orë, themi që është shumë fishuar disa herë. Themi që Kosova ishte 16%, 14-16% e marrjes me sport. Kur këtu njerëzit nuk merreshin fare me sport, sot po të dalësh, krijimi i kushteve në liçenin artificial apo në shkollat e Tiranës. Në ambientet e shkollave. Gjë për cilat duhet të fuqizohet dhe duhet të përhapet në gjithë shkollat e Shqipërisë. Mendimi im. Dhe dëshira ime, sepse nëse themi kemi pasur mundcat kampion, mundcat fort, si Sejt Prezeni që përfaqëson Australinë, është nga Kuksi, që do thot, Verilindja, Kuksi apo Tropoja e ka në tradit ku në dasma zhvillohet sporti mundjes. Atë e themi, përse mos ketë terrene sportive që kjo mundje zhvillohet? Ti japim një shtytje. Pra, i japim një shtytje dhe i japim një motiv tjetër i nis sa asaj zone. Ashtu siç ka dhe zona tjera, Korça, që ka Shkodra, që është djepi sportit, gjë për cilat janë përgjysmuar dhe nuk vjen re për sa i përket integrimit të rinisë, largimit të rinisë nga gjithë fenomene negative, gjë për cilat duhet kthehet në krahun tjetër dhe të bëj përfaqësim sa më dinjitoz të vendit të tyre, qytetit tyre, pse edhe të familjeve tyre. Ajet, ju ndërkohë vazhdoni që të kontriboni pa u lodhur për edukimin e brezit ri. Ndoshta ato që bëri trajneri juaj me ju doni ta bëni me brezin e ri, pikërisht me nxënësit e shkollave të mesme. Shiko, unë kam qenë një nga kuadrot ku bashkë me të ndjerin Mirena Kani, që kam pas shumë mik, ne ishim 2 vetmit që merreshim me organizimet e aktiviteteve masive. Në qoftë se maratona Nën Tereza u zhvillua në 2001, ku morën pjesë mbi 6.000 pjesëmarrës, duke përfshirë profesitë diplomatike dhe të ardhur nga gjithë Europa, erdhën vrapus dhe nga Kenya. Kam qenë unë dhe Mirena Kani, shkret, të cilët merreshim me organizimet dhe zhvillimet e tyre. Por evolucioni, pallatet, pronarët, ish pronarët, të më falin, kam respekt, se dhe unë nuk kam marrë pronat e nënës time, po ndërhyn në terrenet e shkollave, gjithë cilat u bë një masakre e vërtet. Dhe nëse themi sot, për shembull, Gjimnazi Petronini, ka 1500 zonës. Me terrenet që ka, me palestrën që ka, nuk është në gjendje për metër katror të plotësoj mundësitë qoftë edhe minimale që departamenti tuk invizit që ka 10 mësues të integrohet dhe të bëj të mundur organizimin e këtyre aktiviteteve. Kjo është një foto familjare që unë e kam me nënën time. Një kujtim shumë i Një kujtim të cilën është e vërtet, që thonë që nëna është nëna, vjen një herë, ikën dhe nuk vjen më ashtu siç është dhe babai, por këtë fotografi e kam bërë me nipin tim, me çunin e vllajt, me nënën, para se të ndahesh nga jeta nuk diskutohet, dhe këtu kam qenë në vitin e stazhit, sepse në kohën time bënim 1 vit stazh. Dhe normalisht unë e kam bërë 6 muaj në ndërtim. Ai sistem nuk të falte. Patjetër, do ta kaloje stazhin. Dhe kam punuar ke instituti ISDN, Universiteti Inxhinieria e Ndërtimit, tek Inxhinieria e Ndërtimit, po. Kam hedhur beton. Dhe i thoja brigadier do hedh beton, zizat raportabël, dhe hidhja nga kati parë katë dytë, sepse bënde mirë për servitjen, për sforcimin final. Edhe punonit edhe serviteshit një kohësisht. Dhe mungesë ushqimit, pasaj më çuan, Komiteti Zgjedhëtimit më çoi në kombinatin ushqimor, reparti i kompostave dhe i rrëçelave. Do të merrnit vetë. Kompost atje merrja vetëm ushqim dhe me kalori për të ngrënë. Shumë e bukur. Kjo është një nga kujtimet cilat e ruaj me shumë nostalgji, me thënë drejtën. Dhe është një kujtim që... Sa herë shikoni, besoj u ngjall emocione. Shumë emocione më gjallë. Nuk është të thënë që ti jesh burr i fortë dhe të mos emocionohesh. Nëna emocionon të gjithë. Unë shikoj tek syt tuaj, në fakt, tashmë po lotojnë, por nuk ka si ndodh ndryshe kur kujtohet nëna. Ajet, doja ta mbyllnim jo me lot. Mua më pëlqeu që lotove në fakt, sepse tregon që je njeri dhe ti, paçka se ke hedhur çekiçin shumë larg, por brenda ajetit të fortë, është ai ajeti i brishtë dhe i ndjeshëm. Shiko, normalisht kontributin që po jap dhe që kam qejf ta jap
si ke gjimnazi, Petronini, ashtu dhe Universiteti Marin Barleti, kam një përkushtim shumë të madh, kam një qëndrim tepër korrekt dhe rigoroz, sepse ke Petronini, maturantët që kam për si vjet, dhe të kisha shumë dëshirë që nesër kur dalin në jetë të kenë një kujtim, dhe ka bërë fiskulturë mjeshtri i madh Ajet Toska. Kurse ke universiteti jam shumë i rrept, sepse nesër ata do dalin mësues të edukimit fizik. Unë jap atletikën, praktikën, ke korpusi 2, ku është korpusi i edukimit fizik, dhe nuk kam pak, po kam një vit të bachelorit, si vjet do të jap edhe viti 2, 2018-2019, 2 vite vërresht pari dhe dytit, sportin atletikës gjithmonë. Pjesë do kërkoj të jap edhe anën teorike, pasi kam qef që, duke qenë që e njoh mirë programin e parauniversitarit, njoh mirë programin e ciklit ullët të lartë, që është 6-9, dhe ciklit ullët që është 1-6, kam qef që dalin mësues sa më të kualifikuar dhe sa më të përgatitur. Dhe gjithmonë i flas që rruga është shumë e gjatë, do shumë punë, sepse programet evolojnë, nuk janë ato që kanë qenë dikur, por ndoshta kur dilni nuk do jenë këto që janë sot. Do të evolojnë dhe duhet dini të komunikoni, duhet dini të shpalosni dijet tuaja dhe duhet jeni të aftë të hyni në psikologjinë e asaj grup moshe që ju do jepni mësim dhe edhe grup moshë që ju jepni që ju kuptojnë dhe të përfitojnë sa më shumë për momentin, që do thotë ta kenë shumë më të lehtë për të nesërmen. Një mesazh shumë i bukur. Ajet Toska, unë të falenderoj shumë që pranove ftesën të vjen studion tonë, po mbi gjitha të falenderoj shumë për gjithë kontributin që ti ke dhënë. Edhe unë ju falenderoj shumë për këtë kënaqësi që më dhatë sot në këtë televizion shumë të ndjekur, paktën nga ana ime, po pse jo, këtë që bët ju sot me këtë ftesë më bët një vlerësim, ashtu si më kam bërë vlerësim në deri sportit shqiptar apo në kupa, medalje dhe në trofe të ndryshme, dhe kjo ka pozicionin e saj në vlerësimin modest, po pse jo dhe shumë të lartë dhe të privilegjuar, sepse sot është shumë vështirë të gjesh televizione apo njerëz të cilët bëjnë të mundur shpalosin e vlerave të njerëzve ndër vite, ku të rritë sot kanë shumë dhe shumë për të përfituar dhe për të mësuar nga kjo e kaluar pozitive. Falenderoj shumë. Ju falenderoj dhe juve. Të nderuar miq, kemi mbritur këtu në fund të rrëfimit edhe për këtë fundjavë. Falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Do takohemi sërish fundjavë tjetër. Kaloni bukur deri atëherë.